Atë që ndoshet pra ishin dhe tre eksperiencat të studentëve të tjerë, do të kemi her pas her në pop culture tematika sociale që lidhen gjithmonë me të rinjt. Për këtë herë mua ka ardhur një shoqe në studio dhe me lajme të mira, sepse mua sot është si bëra teqa, që ju e mbani mend sigurisht nga edicioni i dytë i The Voice Kids, ishte princesha e atij edicioni. Pse e kam ftuar unë si borën? Sepse siç e vini re, krah si borës ka pafund diploma, ka një kup, ka një çmim. Dhe ti ke përnamin këtë verë? Po. Si Bora, çfarë ke varur në qafë, ta shoh një çik? Kjo është medalje. Kjo është një medalje, ha? Po, që e kam fituar në Maqedoni. Për çfarë fitove në Maqedoni? Për këngë. Fitova çmimin e dytë. Dhe kështu që mora një medalje. Mora një medalje, po të gjitha ato çmimet aty për çfarë janë? Se kjo është për Maqedoni. Po. Do të tjerat? Merë kupën se shof që e kam një qefta marri kupën. Merë kupën? Kjo kup? Jo, ajo së shkupa, ajo është shmimi, aha. Po, këtë shmim, këtë shmim është sërisht në Maqedoni. Po, dhe shonë në Bitola aty. Po, po, në Bitola. Qëpar këndove aty që more shmimin në Bitola? Në Bitola kam kënduar këngën I Will Always Love You nga Whitney Houston dhe në Nëntorin. Edhe nëntorin e Arilenës, sepse Arilena është këngëtarja e preferuar. Pa. Kur do e bësh bashkëpunimin me Arilenën, më tregon çik? Nuk e di. Nuk e di, po mirë se ka kohë. Të rritesh edhe pak fare dhe do bëj një bashkëpunim me Arilenën. Arilena, përgatitu. Shkojmë te kupa. Ajo kupa e madhe. Okej, vendosim ata aty, bravo. Kthehemi te kupa, po këtë kupën tani ku e ke fituar? Se kupa është çmimi i parë, diun. Po. Okej, ky është çmimi i parë. Kupën e kam fituar në Bled Golden Microphone, ose ndryshe në mikrofonin e art, kam fituar çmimin e parë. Okej, mirë. Dhe që këndove aty? Kam kënduar këngën Evil Like Me dhe Dernier Don't dhe kisha dhe një këngë përshëndetse që ishte parashivi si Mako e duam lumëturin. Tani, unë si gocë që nuk e ka jetuar periudhën e parashivi si Mako dhe as ti nuk e ke jetuar, duhesh të më këndosh një qik nga kënga e parashivis. Mos ja u prish një lumë të rrin, mos ja u prek një dashurin, as kërkush mos ta provoj, se në anat ju lejoj. Fjalla në kudo në bot, zjo në zemra dashuri, mirë më njës jetës i thot, se në anale njeri. Bravo, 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 si Bora! Ndërko, kemi dhe të tjera aty që do t'i shpjegojmë. A diploma aty është vëndi i dytë kategoria e parë, sho? Pa. Në një festival në muzike internacional. Pra ti verë nuk paske bërë fare, si Bora, vetëm paske ishë në për konkurse. Pa. Ashtu, po këta ishë në për ato fëndet që shkove, shkove në Sloveni dhe Maqedoni. Pa. Të pëlqyën? Shumë. Bërë e shëqëri? Pa. Bërë më shumë shoka për shoqe? Të dy. Të dy i bëre. Okej, i dëgjove këta fëmijët e tjerë kur po këndonin dhe kur po i dëgjove këta fëmijët. A mendoje se do fitoje pikërisht ti? Në Sloveni nuk e mendoja sepse kishte tepër më të mirë se mua, por kur mora veç që fitoa çmimin e parë, u ndjeva njeriu më i lumtur në botë. O, më tregoj një çik si reagove kur të than emrin tënd? Çfarë bëre? U kënaqja i shumë sa që mora një busqeshje aq të madhe. Dhe ma tregua të busqeshjen e madhe që bëra aty si ishte? Kështu ishte. Po. Po mirë, po përtitë të urra, fitova. Jo. Nuk bëra ato. Okej, se e një qik vetën se zëmjusha të mbajnë vetën në rastet tila. Ashtu. Si Bora, do vazhdojsh të marrësh pjesë në përkonkursa? Po, kam edhe disa ftesa. Që dhe për në Lituani dhe për në Ukrajin. Okej, dhe do shkosh aty? Po. Dhe jam e sigur që aty do fitosh çmimet të tjera dhe do vim të ndajmë këtu në pop culture, sepse mua më vjen vërtet shumë mirë që një vajzë nga The Voice Kids arrin të kapi majat. I bëra unë di që pasionin e ti madh ka qenë edhe modelingu. Po. Sepse, ktheu një qik shtu që të shojnë njerëzit më mirë? Sepse, eksaktësisht, me parametrat për të bërë një modele ardhshme. Po. E ke lënë modelingun të një, apo vazhdo? Unë nuk e kam lënë modelingun, por po fokusohem pak më shumë te kënga, me qënëse kam më shumë qef këngët, por nuk kam për ta lënë modelingun. Oke. Dhe do e vazhdojsh edhe një tartë, po tartë në të ndeshe modele apo këngëtare?
Nuk e di, besoj që kam për t'i bërë të dyja. Do jesh një modele dhe një këngëtare. Po. Edhe mbase gjatë rrugës ta vinë dhe pasionet të tjera. Po. Vazhdoni ja vesh takat mamit? Jo, më. Nuk ja vesh më. Jo. Si bëra, shumë faleminderit zemër që ishe me mua sot. Shumë faleminderit. Nuk po se të kishtë marrë malli për mua? Po. Se kishim ko pa u parë? Që nga ishtë një poveri që kemi bërë të dyja në pop culture. Po. Dhe dhe përsërisim. Se unë të presë prap në studio edhe të uroj të gjitha sukseset e botës. Shumë faleminderit. Edhe të uroj që të kapësh majat. Shumë faleminderit. A të një përqafim? Tani, ne do të ndjekim një rubrik të re që është në pop culture. Pa. Dhe është një prezantuese që ti duhet a njohësh, është Fatma Metasani. E cila do të vite kjo rubrik me 5 këngët e jetës së saj dhe duke shpiguar pse janë 5 këngët e jetës së saj. Po i kështu. Bravo.